Ditët e humbura nga greva në arsim nuk do të zëvendësohen, sindikata dhe Ministria e Arsimit ende pa marrëveshje, ndërkaq bisedimet vazhdojnë të premten. Vëmëro të përmënaj vazhdojnë edhe sot blokadën e kuvendit, lese dhe më kërkon deputet vë opozitar që t'i kthejnë paga, Kalanca i rishqyrton vendimin për blokadën pas 22 qershorit. E mësoj lajmin nga mediat, por kryeprokurori Jobeski thot se biznesmeni i dënuar Orsi Kamçev ka të drejtë të ndrojë adresën e banimit dhe kështu edhe vendin ku do ta vuajë burgun. Shkupi i fton Kosovën, Malin e Zi dhe Bosnjën në samitin e Ballkanit të hapur. Kryeministri i ri Malit Zi Dritan Abazović mbështet nismën që deri tash mbështetet nga Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe Serbia. Të ndruar shikues, përshëndetje. Qeveria ka vendosur që mësimin në shkollat e mesme të përfundojë më 10 qershor. Në këtë mënyrë nuk pritet të zëvendësohen ditët e humbura të vitit shkollor nga greva në shkollat e mesme. Ndërkaq, edhe sot në takimin e sindikatës së arsimit dhe Ministrisë së Arsimit nuk u arrit ndonjë marrëveshje konkrete për kërkesat për rritjen e pagave. Nuk do të zëvendësohen ditët e humbura të vitit shkollor nga greva në shkollat e mesme. Mësimi do të përfundojë më 10 qershor. Kështu njoftoi zëdhënësi i qeverisë Muhamet Hoxha, i cili tha se në mbledhjen e 44 të qeverisë është vendosur që procesi edukativ arsimor të përfundojë në afatin e parapar, pavarësisht se nxënësit kanë humbur rreth 3 javë të mësimit, ndërsa ende mbetet e paqartë se kur do të përfundojë viti shkollor në shkollat fillore. Edhe pse greva në arsim zgjati mbi 3 javë, qeveria e Maqedonisë së Veriut vendosi që ditët e humbura të mos zaventsohen, por procesi mësimor në shkollat e mesme të përfundojë në afatin e parapar me 10 qershor. Ndërkaq edhe sot në takimin e sindikatës së arsimit, shkencës dhe kulturës me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës, nuk u arrit ndonjë marrëveshje konkrete. Nga sa shkëfon se pas dy ditëve presin të arrijnë në një vendim përfundimtar. Takimi sot që ishte në kuadër të periudhës shtesë 10 ditore të pajtimit, që temë diskutimit ishin marrëveshjet kolektive për arsimin fillor dhe të mesme, ku të dyja palët diskutuan për çështje që duhet të jenë pjesë e marrëveshjeve kolektive. Marrëveshja përfundimtare mes të dyja palave për këto çështje si dhe çështje tjera që kanë të bëjnë me rritjen e përqindjes së pagave pritet të arrihet të premten, për kur edhe është të caktuar takimi i radhës. Sindikata nesër do të ketë takim me Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale, në të cilën siç bën të ditur nga ministria, do të hapet çështja për marrëveshjen kolektive në pjesën e pagesës së pagave për punonjësit në qerdhe. Blokada e kuvendit ka vazhduar edhe sot, ndërsa vëmëro të përmënejas që ka ndërmend të heqë dorë nga ky veprim deri në momentin kur do të merret parasysh kërkesa e tyre për zgjedhjet paraqoshme. LSDM ka ironizuar me blokadën e vëmëro të përmënejas duke publikuar fotografi nga deputetët e vëmëro të përmënejas dhe liderit të partisë Kristian Mickovski të radhitur në një tablo mature duke i quajtur si jo punëtorët dhe kujdestari gjenerata 2020-2024. Si pas lese dhe mësë, vëmëro të përmëneja punon në dëm qytetarve dhe u kërkojnë atyre të kthejnë pagat dhe parat për harxhimet rrugore, jo punëtorët dhe kujdestari. Këto do të kushtojnë 55.000 euro në muaj, komentojnë nga lese dhe mëja. Nga vëmëro të përmëneja thonë se blokada kuvendit është efektive, pasi lese dhe mëja nuk e ka përkrahur ligjin për propozimin e RMS të vëmëro të përmënes. Kryetare Aliancës për Shqiptarët Zjedin Sela tha se ata do të presin deri më datë 22 qershor kur dhe do të vendoset për hapjen ose jo të negociatave me Bashkimin Evropian. Nëse kjo nuk ndodh, atëherë ata si parti do të vlerësojnë qëndrimin e tyre në kuvend. Sela tha se bllokimi i kuvendit është e drejtë legjitime e një partie dhe se bllokimi nga dita në ditë po bëhet më legjitim pasi sipas tij pushteti voton vetëm ligjet që i propozon vetë. Natyrisht ne kemi agjendën tonë si subjekt politik të cilin e kemi shpalosur sa i përket veprimit tonë në parlament, ne kemi propozuar disa ligje, dje në seancën që u hap kryetari parlamentit e patë arsyshmi që të vej vetëm 10 ligje për para që kishin ardhë një ditë para, dhe jo ligjet të cilet ne i kemi propozuar që parlamentin e kanë shëndruar në vegël, në duar të interesave dhe të xhepave të pushtetarve nga partitë politike që e përbëjnë shumicën. Kuptohet, 22 qershori është një ndër datat që gjithë qytetarët e Maqedonisë së Veriut presin që të hiqet blokada
dhe të hapën negociata me Bashkimin Evropian, e në qofë se edhe në 22 qëshor nuk ndodhë ligje e tilë, nuk ka fjene moralit, asnjë moral, asnjë aktor politik, brenda për brenda kësaj shumice, që të qëndroj qoftë edhe një ditë më tepër në parlament. Prej atëherë, neve do të shohim edhe për hapat e më të tjeshme si Aleancë për Shqiptarët si do veprojmë. Partia Liberal Demokratë është kundër zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Zgjedhjet e parakoshme parlamentare nuk janë zgjidhje për problemet aktuale për momentin dhe iniciativat e partive opozitare janë të shtyra vetëm nga interesat partijake dhe dëshira për fituar pushtetin. Theksuan nga kjo parti pas mbledhjes së Këshillit Ekzekutiv. Sipas PLD-s, tashmë nevojitet që e gjithë energjia e politikanëve të fokusohet në zgjidhjen e problemeve qytetarëve të shkaktuara nga kriza ekonomike dhe energjetike në Europë. Qeveria ka kapacitet dhe ekspertizë të mjaftueshme për të përballur me sfidat dhe për të përgjigjur nevojave qytetarëve. Prandaj kërkojmë normalizimin e punës së kuvendit, i cili në këto momente krize duhet të punojë ekskluzivisht në interes të popullit e jo për interese të ngushta partijake të individëve apo grupeve, shtojnë nga PLD-ja. Kryeprokurori Republikan Lubomir Oveski ka deklaruar se ka mësuar nga mediat lajmin se biznesmeni i dënuar Orse Kamçeve ka ndryshuar adresën e banimit nga Shkupi në Ohër. Oveski ka thënë se është e drejtë çdo kujt për të jetuar ku të dëshirojë. Me ndryshimin e vendbanimit në Ohër, dënimin Kamçev do ta vuajë në burgun e Strugës, i cili është i hapur dhe ofron kushte më të voliçme për dallim nga burgu i Shutkës. Ndryshimin e vendit të banimit të biznesmenit tashmë të dënuar Orce Kamçev, kryeprokurori republikan Lubomir Oveski e kishte kuptuar nga mediumet. I pyetur se si ka mundësi që ndaj Kamçevit është në fuqi masa e kujdesit për të mos lëshuar Shkupin, ai e ndryshon adresën e banimit dhe ka shkuar në Ohër, Oveski vetëm thotë se është e drejtë e çdo kujt për të jetuar ku të dëshirojë. Unë nga mediumet e kuptova se është ndryshuar adresa banimit, është e drejtë e tij dhe e drejtë organeve kompetente që merren me çështjet e vendbanimit të qytetarëve që të vendosin nëse personit të caktuar do i lejohet që të ndrojë vendin e banimit nga një qytet në qytetin tjetër. Për ndryshimin e vendit të banimit të tij para disa ditësh, Kamçeve kishte njoftuar edhe gjykatën penale. Kryetari i kësaj gjykate Ivan Xholev thotë se gjykata e ka vërtetuar adresën e re dhe më pas duhet të shikohet se si ka ardhur deri tek ky ndryshim. Mendoj që ndalesa për të mos ndryshuar adresën nuk është e lidhur me lëshimin e vendbanimit. Nëse dikush ka bler pasuri të patushme në ndonjë qytet tjetër, ka dorëzuar kërkesë të këtill për ndryshimin e vendbanimit, me siguri organi kompetent duhet të vendosë, e në këtë rast ky organ është MPB. Biznesmeni dënuar Orce Kamçev dënimin me burg prej një viti për rastin perandoria nuk do ta vuajë në Shkup dhe as nuk do të paraqitet në burg më një qershor ashtu siç ishte para par. Me ndryshimin e vendbanimit në Ohër për të shkuar në burg, do duhet të caktohet datë tjetër e në këtë rast dënimin ai do ta vuajë në burgun e Strugës. Në burgun e Strugës, i cili është i hapur dhe ofron kushte më të voliçme për dallim nga burgu i Shutkës, Kamçevi mund të shkojë për bujtje nëse gjatë ditës ka obligime pune. Propozohet antarësimi i vendeve të Ballkanit Perëndimor me dy faza në Bashkimin Evropian. Sipas presidentit iniciativës evropiane për stabilitet Gerald Knaus, për vendet ballkanike mund të modelohet diçka që është vepruar në vitin 1994 me Finlandën, Suedinë dhe Austrinë. Eksperti i çështjeve evropiane Gerald Knaus shpjegon tezën e tij të antarësimit të Ballkanit Perëndimor me dy faza në Bashkimin Evropian. Ashtu si që është vepruar në vitin 1994 me Finlandën, Suedin dhe Austrinë. Knaus, i cili është president iniciativës evropiane për stabilitet, propozon antarësim me dy fazat të vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian, në kushtet kur procesi zgjerimit ka mbetur në vend për 19 vjet, që nga samiti Selanikut në vitin 2003, ku u tha se ardhme e vendeve të Ballkanit ishte Bashkimi Evropian. Ne propozojmë të bëhemi realist dhe të ndershëm. Bashkimi Evropian dëshiron që Ballkani të jetë i qëndrueshëm dhe i integruar. Ekonomitë e Ballkanit ka nevojë të integrohen në një treg të përbashkët evropian, përndryshe nuk ka asnjë shans që të arrihet në nivelin e Rumanisë, vendet baltike, Polonia dhe Slovakisë, që të konvertojnë me mesatarën e të ardhurave për frymë me vendet e gjëra të Bashkimit Evropian.
Knaus deklaron se lufta në Ukrainë dhe sulmi ushtarak i Rusisë ka transformuar debatin për zgjerimin e Bashkimit Evropian. Nëse duam të tregohemi të ndershëm, duhet të pranojmë se premtimet e beta nodal të Ballkanit nuk u mbajtën. Edhe Serbia dhe Malizi që po negociojnë nuk duket se po shkojnë gjëkund. Hapi i parë është ofrimi të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor, Ukrainës dhe Moldavisë, një shans për t'u bashkuar një tregu të përbashkët dhe t'i gëzojnë katër lirit, ku njerëzit mund të lëvizin lirshëm në vendet e Bashkimit Evropian si qytetar të Ballkanit, njësoj siç lëvizin norvegjezët, islandezët dhe rumunët, apo bulgarët dhe ku bizneset, mallrat lëvizin lirshëm. Le të punojmë për të bërë diçka të realizueshme si që mund të jetë tregu i përbashkët në 4 vitet e ardhshme. Knaus ka komentuar edhe nismat për tregun e përbashkët rajonal të quar për para nga Këshilli Rajonal i Bashkëpunimit dhe Iniciativa e Ballkanit të Hapur. Ai vlerëson se bashkëpunimi racional është gjithmonë i mirëpritur, por nuk zëvendëson tregjet e përbashkëta evropiane ndër më të mëdhenjtë në botë. Komentet Knaus i ka bërë në intervistën për emisionin Balkan Debrief të Qendrës për Evropën të Atlantic Council në Washington, të drejtuar nga gazetaria Ilva Tare. Profesuesi larti i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell sonte organizon darkë formale me 6 liderët e Ballkanit Perëndimor. Tradita e mbajtjes së një darkë të tillë formale ishte nisur nga paraardhësia e Borrellit Federica Mogherini, e cila takonte liderët e Ballkanit çdo vit në darkë formale për të diskutuar për të ardhmen e rajonit dhe sfidat kryesore me cilat përballej ky rajon. Këtë vit, sipas njoftimit, çështja e sigurisë në Europë do të jetë në krye të agjendës në dritë të pushtimit të paprovokuar rus në Ukrainë. Pjesëmarrja në Darkën në Bruxelles e kanë konfirmuar ministra e jashtme dhe diasporës e Kosovës Donika Gërvalla, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, presidenti i Malit Simil Gjukanović, kryeministri i Maqedonisë Veriut Dimitar Kovačevski dhe kryesuesi i Këshillit të Ministrave të Bosnjës-Hercegovinës Zoran Tegeltia. Kosova përfaqësohet në këtë darkë formale me kryediplomatën Gërvalla, pasi presidenti i Kosovës Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti gjenden në vizitë në Shtetet e Bashkuara. Para darkës jo formale, të gjithë pjesëmarrësit do zhvillojnë bisedime të shkurtra dyparëshe me shefin e diplomacisë së Bllokut Evropian Josep Borrell. Prezidenti lituanez Gitanas Nauseda ka kritikuar sugjerimet homologut të tij francez Emmanuel Macron për formimin e një komuniteti politik evropian mes luftës së vazhdueshme të Rusisë kundër Ukrainës. Nauseda u tha mediave se ai është në favor të formimit të komuniteteve politike paralele me Bashkimin Evropian, por gjithashtu theksoi se idenë e themelimit të një komuniteti politik evropian ai e sheh si një përpjekje për të mbuluar mungesën e dukshme të vullnetit politik ndaj dhënjes së statusit kandidat Ukrainës. Duke theksuar se ideja presidentit francez mund të çojë në zhgënjime në palët Ukrainase për këtë çështje, Nauseda tha se kjo padyshim nuk është e mirë dhe para se sugjeroj ide të tilla dikush duhet të pyes Ukrainën nëse ideja do t'i përmbushte pritjet e tyre ose jo. Para pak ditësh, Macron doli me një propozim të ri për krijimin e një organizmi evropian antartës, së cilës mund të jenë edhe vende jo antare të BE-s, si vende të Ballkanit Perëndimor, Ukraina ose Britania e Madhe. Kryeministri i Malit Zi, Dritan Abazović, mbështet nismën Ballkani i Hapur, zëdhënësi i qeverisë Dushko Arsovski paralajmëroi se në samitin e ardhshëm të Ballkanit të Hapur, që do të mbahet në orën më 9 dhe 10 qershor, do të ftohen edhe liderët të Malit të Zi, Kosovës dhe Bosnjës-Hercegovinës. Në samitin e ardhshëm të Ballkanit të Hapur që do të mbahet në orën më 9 dhe 10 qershor, që do të ftohen edhe liderët e Malit të Zi, Kosovës dhe Bosnjës-Hercegovinës. Zëdhënësi i qeverisë Dushko Arsovski paralajmëroi ftesën e këtyre tre shteteve. Një ditë më parë, kryeministri malazez Dritan Abazović tha se Mali i Zi duhet të mbështesë nismën Ballkani i Hapur, të krijuar nga qeveritë e Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe Serbisë. Abazović tha se një nismë e tillë mund të rrisë besimin mes vendeve të rajonit dhe të përmirësoj komunikimin. Duke komentuar deklaratën e Abazovićit, Arsovski tha se qëndrimi i tij është për të respektuar, pasi nisma Ballkani i Hapur u sjell vetëm përfitime vendeve të Ballkanit.
Otvoren Balkan ima politika na postojano... Balkani i hapur ka një politik të dyerve të hapura vazhdimisht për vendet e rajonit. Qëndrimi i presidentit të Malit e Zi është për të përshëndetur dhe respektuar, sepse Balkani i hapur u sjell vetëm përfitime popujve të Balkanit perëndimor dhe i evropizon vendet. Në një summit në vitin 2019, kryeministri shqiptar Edi Rama, kryeministri atërshëm i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev dhe presidenti serb Aleksandar Vučić u zotuan të punojnë së bashku për nismën. Ata ftuan edhe vendet të tjera të Ballkanit, por Mali i Zi, Kosova dhe Bosnia-Hercegovina nuk janë bashkuar deri më tani. E quajtur fillimisht një mini Schengen Ballkanik, nisma e sapo emërtuar Ballkani i Hapur synon të imitojë qarkullimin e lirë të njerëzve, kapitalit dhe mallrave të zonës Schengen të BE-s, fillimisht midis tre vendeve, por potencialisht në të gjithë rajonin. Bosnia dhe Mali i Zi kanë thënë se nuk shohin përfitime të veçanta nga kjo, pasi lehtësimi udhëtimit dhe tregtisë tashmë mbulohet nga marrëveshja më e gjerë tregtare CEFTA ndërmjet vendeve në Evropën Juglindore. Dërsa kryeministri Kosovës Albin Kurti ka thënë se do të preferonte një verzion të përmirësuar të marrëveshjes CEFTA, ndërsa bloku qeverisës i Abazovicit mbështet nismën Ballkani i Hapur, partia më e madhe në pushtet, Partia Demokratike e Socialistëve, kundërshton bashkimin me nismën. Komisioni Rregullatori Energjetikës ka vendosur që sonte nga mesnata çmimi i dizelit të ulet për 2.5 denar, ndërsa çmimi i benzinës të mbetet i njëjtë. Çmimi me pakicë si benzinës 95 aktualisht është 90.5 denar, benzina 92.5 denar, ndërsa dizeli do të shitet për 87 denar për litër nga mesnata. Çmimi i vajt ekstra të lehtë për ambisri do tjetë 85 denar për litër. Çmimet e derivatave të naftës janë ngritur në mënyrë konstante muajt e fundit si pasoj luftës në Ukrainë, ndërkohë në Maqedoninë e Veriut, qeveria ka hequr akcizën mas për të amortizuar rritjen e çmimeve. Bullgaria do të marrë dërgesat e gazit natyror të lëngshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga qershori si ndihmë pasi Gazprom i Rusisë ndërpreu furnizimin me gaz të qeverisë mërkurën. Marrëveshja u dakordua në një takim midis kryeministit Kiril Petkov dhe nën presidentes së SBA-s Kamala Harris në Washington, tha qeveria. Furnizimet reale të gazit natyror të lëngshëm në Bullgari janë rënë dakord që nga qershori me çmime më të ulta se ato të Gazpromit, tha qeveria bullgare në një deklaratë pa dhënë detaje. Më 27 prill Gazpromi ndërpreu furnizimin me gaz për Bullgarinë dhe Poloninë, sepse ata refuzuan të paguanin në rubla. Bullgaria konsumon rreth 3 miliard metra kub gaz në vit, nga cilat mbi 90% vjen nga Rusia. Bullgaria ka rritur bisedimet me Azerbejxhanin për të rritur furnizimet me gaz dhe po përpiqet të përfundojë marrëveshjen për dërgesat e gazit të lëngshëm përmes terminaleve në Greqi dhe Turqi. Gazetaria e kanalit televiziv Al Jazeera është qelluar në kokë nga ushtarët izraelit. Televizioni e konsideron përgjegjës qeverinë izraelite për vrasjen e kolegës së tyre, duke theksuar se gazetaria Akleh u vra me plumba të vërtetë që vendosen atë në objektiv të drejtë për drejtë. Kanali televiziv Al Jazeera, me qendër në Katar, sot konsideron përgjegjës qeverinë izraelite për vrasjen e kolegës së tyre Shiren Abu Akleh, si rezultati të shtënave me armë nga ushtarët izraelit në Bregun Perëndimor në mpushtim, transmeton agjencia Anadolu. Kanali Al Jazeera konsideron se janë shkelur ligjet dhe norma ndërkombëtare, duke kryer një atentat për vrasje të projektuar më parë. Dënojmë këtë krim të urryer që synon të pengoj shtypin, të përmbush detyren e ti dhe e mbajmë përgjegjës e qeverin izraelite për vrasjen e kolegës ton. Akle u vra me plumba të vërtet që e vendosën atë në objektiv të drejt për drejt, ndërsa ajo kishte veshur një jelek shtypi që tregon të qartë identitetin e saj. Al Jazeera i bën thirrje komunitetit ndërkombëtar që të dënojnë dhe të kërkojnë llogari ndaj forcave izraelite, të cilët vendosën në objektiv dhe vranë qëllimisht gazetarën.
sado që ata të përpiqen të mbulojnë krimet e tyre dhe të shmangën drejtësisë, ne premtojmë se do të ndjekim autorët që ata të japin llogari me rrugët ligjore, premton televizioni i njohur. Gazetarja 51 vjeçare, një prej gazetareve në teren të gjeneratës së parë të Al Jazeeras, prej një kohë të gjatë kryente punime në rajon për të regjistruar sulmet Izraelit ndaj popullit palestinez në territoret e pushtuara. Numri i personave që humbën jetën nga shpërthimi në një hotel në Havana të Kubës ka shkuar në 43. Në deklaratën e Ministrisë së Shëndetit Publik të Kubës njoftohet se numri i të vdekurve është rritur në 43, ndërsa i të plagosurve në 97, ndërkaq 3 persona rezultojnë të zhdukur. Jemi thellësisht të pikëlluar për atë që ndodhi dhe shprehim kushtimet tona për familjet e miqve tanë që humbën jetën, thuhet në deklaratë. Prezidenti Miguel Díaz Canel, i cili vizitoi të plagosurit në spital, rikujtoi se ngjarja nuk ishte një sulm terrorist, por një aksident fatkeq, dhe u bëri thirrje që qytetarëve të dhurojnë gjak. Në shtypin kuban është pohuar se shpërthimi ka ndodhur teksa gazi po derdhej në tubacionin kuadër të rinovimit që po vazhdon prej pak kohësh në hotel. Thuhet se hoteli historik është ndërtuar në vitin 1880 dhe shërben si hotel që nga viti 1933. A ishte planifikuar të hapej më 10 maj pasi për shkak të pandemisë 2 vjet qëndroi mbyllur. E mbyllim këtu këtë edicion të lajmeve të ndëruar shikues për të takuar sërish në orën 18:55. Mirëmbrëmje.